Mirëmbrëma. Faleminderit shumë që keni ardhur sonte këtu. Në këtë përvjetor për të nderuar veprën dhe jetën e Azemajdarit. Sonte në fakt në këtë shesh është vërtet një kënaqësi të rikthehemi sepse mendoj që ky shesh është ndoshta një nga sheshet më të shenjta në gjithë Shqipërinë, sepse është sheshi që solli ndryshimin dhe përmbysjen e diktaturës, kështu që më lejoni ta filloj fjalën në fakt me një falënderim të veçantë për familjen e Besimçerës. Familja jonë, përveç se ka ndarë dhimbjen e humbjes e njeriu shumë të shtrenjtë, ne do jemi për jetë mirënjohës ndaj Besimçerës, i cili në fakt dha jetën e tij për të mbrojtur Azemajdarin. Për mua ai do mbetet dhe do jetë gjithmonë një hero i heshtur. Dhe shpeshherë nuk thuhen shumë gjëra për të. Ndaj, me lejoni të them një kujtim të shkurtër të vogël për Besimçerën. Ma i sa mbaj mendun. Besimi ishte një nga ato njerëz që ishte fjalë pak. Dhe sa herë që vinte në shtëpi, ai udhtonte me babin në çdo cep të Shqipërisë. Dhe kur vinte në shtëpi, fliste me timë më dhe i thonte që të lutem Fatmira mos shtro. Mos bëj asgjë sepse nuk ke nevojë. Ai e dinte që në atë shtëpi, në shtëpinë tonë vinin dhjetra njerëz që na vizitonin dhe nuk donte që ta lodhte mamin më tepër. Ai ishte Besimi. Besimi ishte fjalë pak i dashur, por mbi të gjitha, Besimi për mua do mbetet njeriu më i pandashëm për Azemajdarin. Dhe kujtimi i tij do mbetet gjithmonë për ne. Një kujtim tjetër që dua të ndaj me juve, sepse është një ditë për kujtimore dhe një ditë e bukur. Dhe sot ne jemi duke celebruar në fakt veprën dhe jetën e Azemajdarit. Ndaj dua të ndaj një kujtim nga fëmijëria ime. Kur isha fare e vogël, ndoshta moshën e Sihanës që është sot këtu në këtë shesh, 7 vjeç, babi vinte shpesh dhe më merrte nga shkolla dhe a i donde që unë të isha më e mira në mësime. I kishte fiksim. Donde të isha më e mira dhe për të më treguar një lloj përkujdesje, vinte mbas shkollën më merte nga shkolla Kosova. Një ditë ai nuk erdhi. Edhe prita gjatë në oborë në shkollës dhe në fakt erdhi një makinë. Në makinë u futa dhe në prapa se dilje pash një këmishë të gjakosur. Më vonë mora vesh që babin e kishin plagosur në parlament. Më pas shkova e vizitova babin në parlament dhe gjë e parë që ai tha kur më pa, edhe në atë gjendje që ishte smur, ishte në një dhimbje të jashtëzakonshme dhe më tha: "Ha Rudina, ç'a notash më sot? Si shkove me mësime sot?" Edhe thash: "Si ka mundësi që ky njeri edhe me këto dhimbje, edhe në këtë gjendje është në gjendje të më kërkoj llogaritë se si ishin mësimet dhe të më thotë dhe të kujdeset për mua." Por i tillë ishte babi. Në fakt i tillë ishte Azemi që kujdesej për të gjithë, jo vetëm për fëmijët e tij, por për të gjithë që kishte rreth. Dhe ai e bënte këtë me dëshirën më të madhe dhe asgjë nuk mund ta ndalte atë ndaj përkujdesjes që ai kishte për njerëzit. Në udhimet e mia në Shqipëri, në fakt, kudo i kam gjetur gjurmët e ti në familjet e thjeshta shqiptare. Diku kam mundësuar ujin, diku punësimin, diku shkollimin, diku është ulur në për sofra dhe kalën shenjë me bisedat e ti, me forcën e logjikës të ti, me atë guximin që e karakterizonte dhe sa herë kam udhëtuar në gjitha vendet, cepet, fshatrat, lagjet e Shqipërisë më kanë treguar një kujtim. Edhe unë për këtë jam shumë krenare. Disa këtu në këtë sallë, këtu në këtë shesh, më saktë, janë të rinj. Dhe Azemi ishte fare i ri kur ai në fakt mori guximin dhe ngriti krye kundër regjimit më të egër diktatorial.
kush e ka jetuar atë kohë, e di fare mirë se çfarë guximi duhej për të përballur me regjimin në kushtet një studenti të ardhur nga Tropoja. Kush e ka jetuar atë kohë, e di fare mirë çfarë do të thotë që të organizojë studentët të dilin në këtë shesh dhe të bërtisje poshtë komunizmi, liri, demokraci. Prandaj, pyetja ime është shumë e thjeshtë. Çfarë motivonte atë njeri që të rrezikonte dhe të sakrifikonte aq shumë nga vetja e tij për të shërbyer miliona njerëz të tjerë? Çfarë e motivonte? Pse guxonte ai aq shumë? Dhe çfarë mund të bëjmë ne sot? Çfarë mund të bëjmë ne sot që të gjejmë atë lloj motivimi dhe që të ecim pikërisht në atë lloj rruge? Në jetën time kam menduar që ose kam deduktuar që Azemi vlerësonte dhe jetonte për tri gjëra: familjen, atdheun dhe lirin. Ai e urrente komunizmin mbi çdo gjë tjetër. E dini pse? Sepse komunizmi përdhosi familjen duke i vendosur antarët e saj kundër njëri tjetrit, e duke detyruar shqiptarët të mos flisnin e bëshin bashk nëse dikush piketohej nga partia. Komunizmi e përdori atë dheun si lo për ta mjelur e jetuar mirë vetëm një grusht njerëzish në blok, e duke zhytur pjesën tjetër në varfëri. Komunizmi, po ashtu, ja mohoi gjithë lirinë shqiptarëve, të thjesht, i la pa fjalë, pa mendim e pa pronë. Ndaj Azemi u përkushtua që këto vlera njerëzore, këto parime t'i rikthente në piedestal dhe t'i mundësonte jo vetëm për veten e tij, por për të gjithë shqiptarët. Ai e kishte mundësinë në fakt edhe të emigronte kur u hapën ambasadat. Por ai zgjodhi të luftonte këtu. Nuk zgjodhi të bënte më të mirën për veten e familjen e tij, por zgjodhi të luftoj për të gjithë dhe për ne që jemi sot këtu. Por letë ndalemi pak dhe letë të krahasojmë pak realitetet me atë kohë. A nuk i ngjason lindja komunizmit? A nuk i kanë darë për së gjalli familjes shqiptare duke i nxitur valën emigratore më të egur që ka parë vendi që pas vitit 90? A nuk janë ata duke promovuar në mënyrë të vazhdueshme antivlera shoqërore, duke ngritur në piedestal jo intelektin, por hajduturin, jo drejtsin, por manipulimin, jo besnikrin, por dredhërin, jo qëndrueshmërin, por servilizmin? U mendoj se po. A nuk janë ata duke grabitur çdo cep të vendit, çdo burim natyror, çdo pllumb plazh, çdo cent të buxhetit, vetëm një grusht njerëzish, si dikur në blok, e për ironi, edhe këta jetojnë si në blok, por vetëm se kanë lëvizur vendin dhe kanë shkuar andej në përkodra. Janë duke u pasuruar, teksa shumica e shqiptarve jetojnë në skamje totale. A nuk janë ata duke privuar lirinë e shqiptarëve, duke i përndjekur me patronazhista, me propagandë pafund në media, me lloj-lloj inspektori që godet ata që nuk mendojnë si Edi Rama? E pra, mua më duket se situata nuk është shumë ndryshe. Megjithëse ka kaluar 24 vjet nga dita e ndarjes së Azemit, mund të them se shumë nga ato idet për cilat ai luftoi kanë mbetur ende në embrion. Konformizmi, nënshtrimi dhe servilizmi janë bërë mënyrë jetese në vendin tonë dhe ne kemi filluar t'i pranojmë këto si vlera. Ndaj, thirrja ime është shumë e thjeshtë, sidomos për të rinj që janë këtu. Refuzojeni krimin, refuzojeni nënshtrimin, refuzojeni mashtrimin, vjedhjen, grabitjen, servilizmin, grijeni kryet dhe revoltoheni. Organizoni dhe bashkoheni. Mos e mendoni emigrimin si një zgjidhje, por si një problem, dhe investoni këtu në këtë vend të shenjtë që kanë lënë gjakun dhe djersën dhe përpjekjen shumë njerëz të ndershëm për lirinë tonë.
Jepini vlerë moshës, energjisë, rinisë që keni brënda jush. Jepini vlerë ideve, idealeve dhe ëndrave. Nuk ka, ju e dini këtë, nuk ka pushtet që ka fuqi të përballet me rinin. E nëse doni një model ku të frymëzoni, ku lodheni dhe mërziteni, ja ku e keni azemin. Nëse ai mundi atëherë, ju mundeni sot. Ne mundemi sot. Falenderit shumë, kjo ishte një mesazh që në fakt doja ta ndaja me ju. Ne në këtë sall, në këtë shesh, edhe një herë kemi një panel shumë të nderuar dhe kemi bërë një gërshetim në fakt të dhjetoristave të 90-s, po ashtu edhe me të rinj që janë këtu dhe do flasim pra me radhë. Kemi një panel dhe e kemi bër organizimin protokollin pak më përpara, por gjithsesi në fund çdo kush mund të ketë të drejtën të jetë pjesë e kësaj bisede. Po më lejoni ta shtroj rrugën duke thënë që këto janë pyetjet që ne do shtrojmë së bashku. 32 vjet nga shkëndija e atij revolucioni, a është e kaluar azemi dhe misioni i tij apo rinia dhe koha e thrasin sërish në skenë, të njëjtin hov, mendim dhe guxim. A janë dhjetoristat nostalgjikët e rinj të historisë apo episodi i fundit nuk është konsumuar ende? A është rinia dhe koha sot në kërkim të një zhvendosje madhore apo çdo krahasim me të shkuarën dhe personazhet e saj është thjesht një interpretim politik? Çfarë ka mbetur? Çfarë mund të rimerret dhe si nga Azem Hajdari dhe dhjetoristat e 90-s?